Sismologu Rapa Ormeni del urgjent dhe jep njoftimin e rëndësishëm. Ja që duhet të dini nga tërmetet e fundit. Sismologu Rapa Ormeni ka folur për tërmetet që kanë lëkundur disa qytetet të vendit në atën e mbrëmshme. A i thot se nuk ka vend për panik, pasi këto lëkundje janë normale. Tërmetet e fundit nuk kanë lidhe me tërmetin e dursit. Tërmeti i shtatorit të shkuar ishte në një zonë tjetër, ndërsa këto lëkundje kanë dodhur në zonën Lush Elbasan-Diber, që është gjithashtu një zonë aktive sizmike. Tërmete të këti niveli janë gjeneruar vit për vit në këtë zonë. Këtë tërmet është shqyruar nga disa pas goditje, është karakteristik për këtë zonë. Në vitin 2015, aty ka randë një tërmet me shkallë 5 balë. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetëshëm.